Po sikur të mbledhin qilin komtar ata. Jo, po sikur. Ata do e mbledhin. Po ti mos ja u njif. Po të shketim, nke mu. Mire ke, s'pash gjë do t'i them, isha në gjumë. O, Edi, po sikur të më vinë poshë zyres mua ata. Jo, po sikur, po ato do t'vinë. Po, të shketim, nke mu. E disa kom si e i gazi që t'ullë shatë dy. Sa t'dush, pa merak. Vërtet? O, sa i mirë që jeti, Edi. E, o, Edi, po sikur atë vendimin e kongresit që nuk do t'a njohun, ta qoj në gjukat ata. Jo, sikur. Ata do e qojnë gjukat. Po aty s'kemi që a bëjmë. Ta shi gjukata është e pavarur. Po, pra po, Edi. Okej, rikthehemi në studio. Altin Basha me pak sekonda ka thënë gjithë këto që ne po përpiqemi të themi me fjalë të mëdha, me politikë, me thash.